të shtunën, të shtunën, sa të qatën këtë djali e të zi, të shtunën tek zonë events, në Vienë, Austri, nërë e vestë, të shkime në qatë model, kime në qatë model austriak, të shtunën zonë events në Vienë. Të shtunën, të shtunën, sa të qatën këtë djali e të zi, të shtunën tek zonë events, në Vienë, Austri, nërë e vestë, të shkime në qatë model, kime në qatë model austriak, të shtunën zonë events në Vienë. Të shtunën, të shtunën, sa të qatën këtë djali e të zi, të shtunën tek zonë events, në Vienë, Austri, nërë e vestë, të shkime në qatë model, kime në qatë model austriak, të shtunën zonë events në Vienë. Të shtunën, të shtunën, sa të qatën këtë djali e të zi, të shtunën tek zonë events, në Vienë, Austri, nërë e vestë, të shkime në qatë model, kime në qatë model austriak, të shtunën zonë events në Vienë.